shkruan Ben Blushi, më 5 janar 91, bashkë me mikun tim Blendi Fevziu kemi botuar në gazetën Rilindja Demokratike, që ishte gazeta e parë e lirë, opozitare dhe e pa financuar nga shteti në 50 vjet. Nuk besoj se do ketë ndonjëherë më shumë uri dhe padurim për pritjen e një letre të shkruar siç ndodhi atë ditë me Rilindjen Demokratike. Njerëzit mbani radhë për ta bler dhe e qarkullonin si një trakt në të cilin mund të lexoje pas një frikë ato që shumica i kishin menduar për komunizmin në 50 vjet, por nuk i kishin shkruar dhe botuar dot kurr. Shumë të pafat kishin vdekur duke dashur të bënin ato që po bënte Rilindja Demokratike, të kritikonin publikisht regjimin pa u ndëshkuar. Rilindja Demokratike ishte një gazetë antikomuniste, e para në llojin e vet, dhe ata që nuk e kuptojnë sot peshën e saj, duhet të dinë se nëse kohët nuk do ndryshonin, dy javë para daljes së RD-s, botimi i saj do na kushtonte të gjithë Veburgun, përveç se do ishte i pamundur. Për jetimet e atyre kohëve i kam në mendje dhe tani që jam më i kthjellët për të kujtuar se si një grup intelektualësh dhe studentësh u bashkuan rreth RD-s me shpresën se më në fund kishin krijuar një platformë ku do shkruanin lirisht duke përdorur talentin e tyre. Bashkë me Fevziun u bashkova me këtë grup dhe prandaj të dy patëm fatin të botonim në faqen e parë të numrit të parë të 5 janarit 91, një reportazh që tregonte ditët e protestave të studentëve të dhjetorit 90, të cilat nxitën vendosjen e pluralizmit, hapjen e një partie politike që ishte PD dhe shtyp të lirë dhe të pavarur që ishte vetë RD. Shkrimi quhej 4 ditët e mëdha të studentëve dhe tregonte se çfarë ndodhi nga data 8 deri më 11 dhjetor 90, si u organizuan studentët, kush ishin kërkesat e tyre dhe çfarë emocionesh dhe shpresash krijoi kjo lëvizje në gjithë Shqipërinë. Ne ndam shkrimin në dy pjesë dhe pasi secili shkroi pjesën e tij, i bashkuam duke u përpjekur të ruajmë një rrjedh logjike dhe të sinkronizojmë kronologjinë e ngjarjeve që kishin ndodhur aq shpejt. Mbaj mend se vitin e ri 91 e kemi kaluar duke shkruar dhe duke kombinuar fjalit në mënyrë që mos përsërisnim njëri tjetrin. Bashkimi i pjesëve ishte edhe më i vështirë dhe kjo rezultoi vërtet edhe për vetë RD-n, e cila më vonë nuk arriti dot bashkojë ata që u mblodhën rreth saj, por i përçau dhe i ndau. Natyrisht përveç mua dhe Fevzos që mbetëm miq siç jemi akoma edhe sot. Që nga ajo ditë nuk e kam lexuar më këtë shkrim dhe ndoshta nuk do ta lexoj më. Kujtimi i më vonshëm i RD-s më hoqi shijen për çdo gjë që kam bërë aty. Unë shkova në RD si një djalë që njihte kënaqësitë e moshës dhe kur dola pas disa javësh isha një burrë që njihte veset e çdo moshe. Aty njoha Shqipërinë që nuk e njiha, të rrënuar nga morali dhe të mbushur me urrejtje që shumë shpejt do çonte, siç edhe çoi në dhunë. Në RD mësova se sa e rëndom dhe plot intriga, smirë dhe mëri është rruga drejt pushtetit e drejtuar nga një gazetë ku ishin mbledhur njerëz që urrenin të shkuarën në njëri tjetrit dhe prandaj edhe të ardhmen e përbashkët. Për këtë shkak RD e humbi shumë shpejt shkëlqimin e saj dhe nga një gazetë inteligjencës dhe studentëve u kthye në një gazetë kundër tyre dhe kundër të gjithë atyre që e krijuan. Unë punova aty vetëm disa javë dhe më vjen mirë që pa u bërë 2-3 muaj bashkë me disa gazetarë të tjerë si Armand Shkullaku, Genc Tirana, Arben Ruka, Vera Isaku e të tjerë ikën në mënyrë demonstrative nga Rilindja Demokratike. Ne braktisëm me ndërgjegje një gazetë të dhunshme dhe krejtësisht jo profesionale. Ikëm drejt një shtypi të lirë dhe ky është një nga vendimet më të mira që kam marrë ndonjëherë. RD u kthye shpejt në një gazetë përçarse, krahinaliste, sektare dhe shpifse. Ata që e themeluan ikën të gjithë dhe RD filloi të fyente dhe të shpifte ndaj të gjithëve, përfshi edhe mua vet. Nëse sot bëhet një bilanc shpifjesh, RD ka vendin e parë. Kjo gazetë ka shpifur më shumë se çdo gazetë tjetër në Shqipëri, për të mos thënë që ajo e ktheu shpifjen në normë duke infektuar kësaj shtypin që erdhi më pas duke e imituar. Nga një gazetë që thoshte të vërtetën kur ishte e nevojshme, RD u kthye në një gazetë që shpifte edhe kur ishte e panevojshme. Shpifja ishte busulla e saj dhe më thonë që kështu vazhdon sepse nuk e lexoj më edhe kur shpif për mua. Kjo gazetë është unike në historinë e botës sepse pati vlerë vetëm ditën e parë kur doli. Ajo ishte një gest lirie që nuk u bë dot gazetë lirë. Prandaj vendosa ta kujtoj 5 janarin 91. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.